Pëlqen grinta e deputetëve të rinj të opozitës edhe e deputetit parafolës. E shpresoj që kjo të jetë modeli i ri një opozite funksionale, po të kujtoj që në 18 muaj të deputetëve të vjetër të opozitës nuk patëm mundësi të ndiqnim qoftë dhe interpelancë të vetme nga deputetët, sigurisht e drejta e interpelancës është legjitime, do ju sugjeroja ta bënit me 7 deputet për qenë interpelancë urgjente dhe sigurisht jeni të bindur që ministri Leshi do t'ju përgjigjet, por më lejoni t'ju them në emër të mazhorancës që dua ta falenderoj policinë e shtetit, ta përgëzoj policinë e shtetit për reagimin për herë të parë pas kaq shumë vitesh të ngjarjeve të ngjashme, jo vetëm në kohë, por të vënë në një sulm me armë të rënda, granata apo armë automatike, policia e shtetit ka arritur të azgjësoj një prej kriminelve, të ketë plagosur njërin syresh dhe tjenit bindur që deri javë në arshme kur të keni interpelancën, rezultatet e punës policisë shtetit do tjenë tila që të paktën të merë një mundimin, si kurse nuk e morën kur mundimin kolegët tuaj pararendës në karriget që mbani, të falenderoni për herë të parë punën e policisë shtetit. E sot, kuvendi Shqipërisë është pikërisht në ditën dhe në kohën për të nxitur policinë e shtetit që të godas me forcë çdo akt të tillë kriminal, sikurse ka reaguar jo më larg se 2 ditë më parë. Sot jemi një ditë të rëndësishme për çdo kuvend të një vendi që aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian. Diskutojmë se ç'është bërë gjatë vitit 2018 për aspiratën më të rëndësishme historike të shqiptarëve, atë të antarësimit Bashkimin Evropian. Dhe me drejtë kryeministri u tha shqiptarëve sot se vendimarrja e qershorit nuk varet më nga çfarë do të bëjë Shqipëria deri në qershor, pavarësisht detyrave tona të shtëpisë. Por varet pikës pari nga kontekstet politike brenda çdo vendit Bashkimit Evropian, pse jo pas 26 majit kur përfundojnë zgjedhjet evropiane, edhe në kontekstin e ri politik që do të krijohet brenda Parlamentit Evropian. Ne sot jemi shumë krenar që brenda Parlamentit Evropian, kur u votua rezoluta për Shqipërinë që bënte thirrje për hapjen e negociatave, kemi marrë plot 459 vota eurodeputetësh për kundrejt rreth 200 kundra pro hapjes. Bashkë me kryetarin e kuvendit vim nga takimi i kryetarëve të parlamenteve të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Ju them, vendet anëtare, parlamentet e tyre pavarësisht përpjekjeve të baltës së kryetarëve të partive tuaja, Baltaxhiu Lulzim dhe Baltaxhia Monik, ne përsëri kemi sot një super mbështetje të gjitha vendeve anëtare. Kush merë guximin këtu, flasin në emër të Francës, për para se të flasi Emmanuel Macron, është turp, pavarësisht kontekstit vështirë politik brënda në Francë, ku sot si pas sondajeve të zhjithë europianet 26 majit, në vënd parë rënditën populistët, e Marine Le Pen. Dhe sigurisht që diskursi politik në Francë duhet jetë i maturuar përsa i përket zjerimit, po kesh parasysh që sot 44% e francezëve mbështesin qëndrimin e Francës në Bashkimin Evropian. Po të shkojmë në Hollandë, spektri politik është shumë herë më i coptuar, ku shumica e drejtuar nga kryeministri progresist, pro-europian, Mark Rutte, ka vetëm 22% të votave në kuvend. Dhe ne duhet të mirë kuptojmë gjithë këtë problematikë të rritjes së populizmit në Europë. Megjithatë, unë jam shumë i bindur që progresistët, socialistë demokratë, Partitë Popullore Europiane nga vjen
dhe ku bën pjesë Partia Demokratike e zonës Ajdari, zonë Murizi e kolegëve tjerë, mbështet hapur procesin e zgjerimit me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe në mënyrë të veçantë hapjes negociata me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Dhe nuk është as pak e vërtet, zonja Ajdari, që BE-a, apo Parlamenti Europian, apo Këshilli Europian, apo Komisioni Europian, bën ndarje mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Për kundrazi, po ju them, dhe nëse doni të hynë në analizë, Shqipëria në të 5 prioritetet rënditet shumë herë më mirë se Maqedonia e Veriut, dhe po ju them, për prioritetin numër 3, ata të administratës publike, jemi shumë herë më mirë se dy vende që sot janë proces negociatash. Malizi dhe Serbia. Për dialogu politik, kush mendon se dialogu politik që është i parë? Pa tjetër, dialogu politik është esencial, është themelor, është i pazëvendësueshëm. Por kush mendon se ka dialog politik më të mirë në Maqedoninë e Veriut se në Shqipëri, pavarësisht dëshirës tonë për të pasur dialog politik me ju sa herë doni, kur doni, edhe me ju këtu që jeni tërsisht legjitim si opozit, edhe me ata që kanë zgjedhur rrugën për të bërë opozit, kanë zgjedhur violencën, dhunën për të bërë opozit. Dhe shkojmë tek prioriteti tjetër, ai i shtetit të drejtës. Sot Serbisë, Malit të Zi, Maqedonisë, Bosnjë Hercegovinës i thuhet, merrni shembull, merrni model reformën drejtësisë bërë në Shqipëri dhe ta implementoni. Por do këllqe dhe do vullnet politik. Vullnetin politik që treguam ne në vitin 2016, ku ishim të gatshëm të sakrifikonim edhe pushtetin për të kaluar reformën drejtësisë. E di mirë, zoti Gjoni, se punon të këshiltar i kryetarit kuvendit Meta, se si janë është rrezikuar qëndrimi në koalicion me partin Lëvizja Socialiste për Integrim, sepse nuk pranonin të votonin draftin e miratuar e propozuar nga Obdati dhe Uralius me mbështetjen e pakufizuar të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Dhe ne sot jemi në fazën përfundimtare të paketës së dytë të ligjeve dhe thirrja ime ndaj jush sot është pikërisht që në javën vijim, në seancën pasardhëse, kemi një prej ligjeve dhe deri më 9 maj që koincidon me ditën e Europës, të miratojmë edhe tre ligjet e mbetura. Për edukimin ligjor, për policinë gjyqësore dhe atë të përmbarimit. Me qëllim që koincidenca ka bërë që ditën e Europës ta festojmë me përmbylljen e gjithë paketës së ligjeve. Dhe me qenë se këtu u përmend dhe do t'i kërkoja zotit Gjiknuri, bashkëkryetarit të propozuar prej nesh dhe të miratuar javën e kaluar, që të fillojmë me njerë punën e komisionit, ne jemi, u a kemi thënë, ne jemi të hapur për gjithë shka, për gjithë do diskutim, për zjerim të objektit komisionit pa tjetër, por do të mbetemi ke prioriteti. Kush është prioriteti? Ne duhet që në fazën e parë të punës të komisionit të përmbyllim rekomandimet e ose bëjo dirit. Fjalë për fjalë, si që janë të përkthyera nga rekomandime në amendamente. Dhe pastaj, në fazën e dytë të punës të komisioni, nuk mbaron komisioni, mos keni merak, komisioni i reformës zgjedhore, komisioni i reformës sistemit zgjedhor, si doni ta quani, do të jetë me faza. Mbaroi faza e parë e rekomandimeve të SBE-dirit dhe pastaj punë të mbar komisionit përsëri. Ne zotin Gjiknuri do të kemi bashkëkryetar. Ju ftoj juve brenda seancës sot me maksimumin në seancën e ardhshme të sillni bashkëkryetarin nga ana e opozitës dhe 8 anëtarët e tjerë përfaqësues të
dy grupeve parlamentare të opozitës janë këtu. Dhe e fundit, sot ju bëj thirrje që ta votojmë së bashku rezolutën për Faleminderit, zoti Balla.